është Shqipëria që deshi Ismail Qemali, që mendoj Fanoli, Shqipëria që vuajti Fishta dhe tjerë rilindat shqiptar, është Shqipëria që ideoj ky burri këtu, Skënderbeu, Shqipëria Europiane dhe vetëm Europiane. Dhe ka vetëm një njeri dhe vetëm një forcë politike që mund ta bëjë realitet këtë ëndër. Është Edi Rama dhe është Partia Socialiste.